kjo nuk ka të bëj me aftësit profesionale ose me profesionalizmin që ka prokurori që ka çështjen, por me mundësit që SPAK-u ka. Duke pa të parasysh që ky është një krim shtetëror në cilin janë përfshirë figura më të larta të shtetit, dhe duhet pyetur pa diskutim nivellet më të larta të shtetit në atë kohë dhe të shtetit sot, atëherë pa tjetër që kjo është një atribut i prokurisë posaçme të SPAK-u. Sigurisht që në lidhje me këtë ngjarje nuk jam pyetur në atë kohë dhe nuk ka dhënë deklarime asish kryeministri Berisha, asish presidenti Topi, asish ministri i Brendshëm Lulzim Basha, as prokuroria e përgjithshme e cila ka qenë në atë kohë Ina Rama, e cila ka qenë presidenti i jashtëzakonshëm. Dhe po ashtu nuk është pyetur asish shefi i opozitës në atë kohë dhe kryeministri sotëm Edi Rama. Pra kjo është një mundësi dhe unë besoj që kjo është mundësia e fundit. Nuk do ketë në një mundësi tjetër për ta zbardhur dhe për ta hetuar në mënyrë shtërruese institucionale. Është një, sepse e para kanë kaluar shumë kohë. E dyta, tani kemi një strukturë të re në dispozicion, siç është SPAK-u dhe gjykata e posaçme. Koha nuk është më siç ka qenë, pra nuk jemi më në atë presion të jashtëzakonshëm që u vë drejtësia në atë kohë. Kështu që është momenti i duhur dhe mendoj që nëse do të kalojë edhe ky moment, pastaj do të jetë vonë por të dhënë përgjigje familjarëve të katër dëshmorëve të Adheut të ekzekutuar në bulevardin dëshmorët e Komit. Ky duhet të jetë qëllimi i hetimit. Duhet të qetësohen shpirtrat e të vrarëve, duhet të qetësohen familjarët dhe fëmijët e popullarëve që janë rritur jetim. Duhet të jepet sot një përgjigje. Kush i ka vrarë familjarët e tyre në mes të bulevardit dëshmorët e Komit? Janë vrarë para kamerave, janë vrarë në një protest pajtësor, janë vrarë me duar në xhepa. Asnjë nga katër të vrarët nuk ka qenë brenda perimetrit të rrethuar të kryeministrisë. Madje Aleks Nika dhe Faik Myrto ka qenë më tam bulevardit. Pra nuk kanë qenë fare aty. Pra parë në këtë prizëm e gjitha kjo mundësi që po jepet prokurisë, unë besoj që ata duhet ta shfrytëzojnë këtë gjë dhe duhet ta zgjidhin një herë mirë këtë histori. Sigurisht që është një ngjarje e cila besoj që do të ketë edhe është një gjallë që ka ngjelë histori, se nuk e këthejmë do të më mbrapsht. Se në katër të vrarët, në gjallë shumë me 2 prillin e vitit 1991, për mësën që është pëthuaj se identike si e në gjallë. Më gjithë atë, lidhën me deklarimet e mija. Unë deklarova informacionin që disponoj në lidhje me këtë qështje. U dhash informacionin në lidhje me për qëfar bëhet fjallë, si është disponuar ai informacion. Po ashtu jam pak i habitur që ky material nuk ka qenë në dosjen e hetimit dhe nuk ka qenë edhe në dosjen që është gjykuar tashmë nga gjykata për krimet e rënda. Kështu që besoj që hetimi do vazhdoj, do ketë persona të tjerë që do thirren. Unë jam i disponueshëm edhe në rast se do të thresë sërish në lidhje me këtë çështje. A vlen si provë? A vlen si indicie? A është një indicie që do t'i çojë te prova? Kjo është një çështje që duhet ta vlerësojnë oficerët e policisë historore dhe prokuroria. Unë besoj që ajo që kemi bërë bashkë me familjarët e Aleks Nikës është një shërbim që duhet ta kishim bërë tjetër kush, duhet ta kishim bërë ata që e kanë për detyrë këtë gjë. Në fakt një përgjigje e zotit Berisha thua që ka qenë një injizim iniciuar nga ardhi i ligjit, ke ndonjë koment? Jo, nuk më zhgënjeu Berisha në deklaratën që bëri sot, por më zhgënjeu tek pjesa e imagjinatës. Nuk është më aq kreativ sa çka qenë më përpara. Domethënë ta katandisësh këtë gjë tek Ardi Veliu, domethënë më duket një mungesë e madhe frymëzimi. Besoj kjo ka ardhur për shkak të shqetësimit që ka nga dalja e këtij elementi të ri. Por ai ka një të drejtë që vazhdon të marrë përsipër autorsinë atyre që kanë ndodhur në Sianar dhe vazhdon të mbrojë ata që i kanë bërë vrasin në Sianar. Ka një të drejtë sepse asnjëherë deri tani ai nuk është përballur me drejtësim për këtë çështje. Dhe gjithë përpjekjet që bëjnë familjarët e viktimave. Dhe unë këtë rast është që të gjitha pa përjashtim duhet të shkojnë dhe të dëshmojnë për Sianarin. Duke filluar që nga momenti kur nisi protesta, pse nisi protesta edhe deri në momentin kush dhe pse i fshehu provat e Sianarit dhe kush i mori në mbrojtje autorët e vrasjeve në Sianar.